dashi. Nëse keni pasur një lidhje të qëndrueshme gjatë kësaj dite, do të merrni vendime të rëndësishme për të ardhmen. Gjithë piksynimet që keni pasur për të ardhmen do t'ju plotësohen dal nga dal, edhe beqarët do të jenë me shumë fat dhe buzëqeshja do t'ju rikthehet. Financat nuk do të arrini do t'i menaxhoni si duhet dhe në disa momente mund t'ju dalin edhe probleme. Deni. Ditë mbushur me vështirësi të mëdha ka për të qenë kjo e sotmja. Do të jeni shumë të palogjikshëm me ato që do të bëni dhe debatet shpesh do të jenë goxha të forta. Beqarët më në fund do të mund të fillojnë një lidhje ashtu siç e kanë ndërruar. Në planin financiar nuk rrezikoni ndonjë katastrofë, megjithatë, po nuk bëhet kujdes me shpenzimet, keni për të pasur tronditje. Binjakët. Do të kaloni disa peripeci sot në jetën tuaj në çift, megjithatë në fund gjithçka do të zgjidhet dhe do të ndiheni më të qetë. Në fakt, askush nuk ka një jetë pa zënka dhe vështirësi. Beqarët do realizojnë plot takime, por një person me karakter të fortë dhe serioz do josh më tepër. Në planin financiar keni për të pasur shumë fat dhe mund të bëni edhe investime serioze. Gaforia. Ditë shumë normale do të jetë kjo sotmja për të dashuruarit. Do ndiheni gjatë gjithë kohës mirë pranë atij që dashuroni dhe nuk do të qaheni për asgjë. Edhe beqarët do të mbyllin ditën me eufori pas një takimi që do i emocionojë pafund. Por ta do të fillojë një etapë shumë e bukur. Në planin financiar do të jeni të përgatitur për çdo gjë, megjithëse në të vërtetë gjendja nuk do të jetë e keqe. Luani. Mos e humbni kohën sot duke u fiksuar pas budalliqeve dhe gjërave elementare sepse nuk do të jetë gjëja më e mirë që mund të bëni. Beqarët do të ndihen si të lidhur dhe nuk do të mund të hedhin dot asnjë lloj hapi, edhe pse dikush do t'ju pëlqejë pa mas. Për shkak të disa vonesave me pagat apo diçka e tjetër, gjendja financiare nuk do të jetë ashtu siç e keni dashur. Virgjëresha. Ditë mjaft intensive do të jetë kjo sotmja për ju që keni një lidhje. Ambienti do të jetë i ngrohtë dhe pasionant, çka do t'ju shtyjë të vendosni diçka të madhe edhe në të ardhmen. Beqarët nuk duhet të bëjnë çdo lloj sakrifice vetëm për të ndryshuar statusin, sepse do të jetë gabim i madh. Në planin financiar nuk do të keni probleme, megjithatë po u treguat pak më të matur, do të mund të siguroni edhe të ardhmen. Peshorja. Jeta juaj në xhif do afrohet shumë me perfeksionin sot. Shpesh do të ndiheni aq mirë saqë do mendoni se jeni një ëndër edhe jo në realitet. Beqarët do të kenë një ditë mjaft interesante edhe pse jo të gjithë do të hedhin hapa për një lidhje serioze. Në planin financiar do i keni idetë shumë të qarta dhe do të jepni hapat e duhura. Asnjë tronditje nuk do të keni në këtë sektor. Akrepi. Në përgjithësi gjërat do të ecin mirë sot, nëse ju zgjidhni që keni më parë, por nëse në ndonjë rast del ndonjë pengesë, mundohuni që me dialog ta kaloni sa më lehtësisht. Beqarët do duan vetëm të argëtohen dhe nuk do të ndjeni dash shumë nevojën për të pasur një lidhje serioze. Me financat nuk do të keni asnjë lloj problemi, por kundrazi gjendja mund të ketë përmirësime. Shigjetari. Jeta juaj në çift nuk do të jetë as pak ashtu siç e kishit ndërruar. Nuk do t'ju pëlqejë të respektoni çdo gjë që do t'ju thotë partneri dhe nga kokfortësia mund të bëni gabime. Beqarët do të ndihen gati të bëjnë çdo lloj çmendurie vetëm që të mos e ndjejnë vetmin. Buxheti mund të ketë disa tronditje të vogla për shkak se do të duroheni të shlyeni disa borxhe të hershme. Bricjapi. Sot do të jeni shumë të disponueshëm ndaj partnerit tuaj dhe së bashku do të ndiheni për mrekulli. Secili prej jush do të mendojë ta surprizojë tjetrin dhe atmosfera do të bëhet fantastike. Beqarët mund të keni edhe dashuri me shikim të parë dhe jeta do të marrë drejtimin që ata kanë ndëruar gjithë kohën. Nëse me shpenzime tregoheni të arsyeshëm, nuk keni për të pasur asnjë tronditje me financat në tërësi. Ujori. Lidhja juaj do të përforcohet edhe më tepër gjatë kësaj dite. Do jeni të dy palët më tolerantë dhe më të kuptueshëm. Beqarët nuk do të ndihen as pak të sigurt për hapat që do duan të hedhin dhe nuk do të guxojnë të hedhin hapa me personat që do takojnë. Me buxhetin do jeni shumë të kujdesshëm dhe do dini kurdo herë çfarë hapash të hidhni që gjendja të mos ketë tronditje. Peshqit. Venusi do të ndihmojë të zgjidhni edhe disa probleme të vogla që kishin mbetur sot në jetën tuaj në çift. Do merrni frymë lirisht dhe do ndiheni më të gëzuar në shpirt. Beqarët nuk duhet të lënë asnjë mundësi të ikë nga duart sepse sot mund të jetë dita më e favorshme për ta. Që buxheti të mos bëhet problematik, mirë është që para se të kryeni ndonjë shpenzim, të bëni me kujdes llogaritë.